Tronditet sërish Greqia, bokseri njohur vret në mes të lokalit ish bashkëshorten dhe vetën e vet. Zbardhet mesazhi fundit. Greqia është tronditur sërish, mbrëmjen e djeshme nga një vrasje e dyfisht. Ngjarja rënd mësohet të ketë ndodhur për motive xhelozie, ku një bokseri njohur vret ish gruan e më pas vret edhe veten. Skena përgjakshme ka ndodhur mbrëmjen e mërkurës në një kafene në Selanik. Bokseri Leontis Vorjas pasi qelloi me armish partneren, më pas i dha fund edhe jetës. Gruaja fatkeqe pak para se të plagosej nga ish partneri kishte postuar një imazh në rrjetet sociale ku shkruante si më poshtë: Mësoni si të kaloni mirë pa pirë pije, flisni pa celular, të ëndërroni pa drogë, të buzëqeshësh pa bërë selfie dhe të duash pa egoizëm. Bëhet e ditur se gruaja kishte bërë masa sigurie ndaj bokserit, ndërsa në periudhën përpara se të ndaheshin ata të dy, kishin patur zënka të shpeshta. Ata ishin divorcuar së fundmi dhe që nga kjo kohë ai e kishte kërcënuar shpesh dhe madje ka deklaruar se do ta vriste, ka treguar nëna e viktimës. 41 vjeçari kishte pushtuar mediat disa vite më parë dhe fillimisht doli në dritë kur dolë vullnetar për shuarjen e zjarreve të ndezura në atikën lindore në vitin 2018 dhe kur vendosi kryqin në apelin e Mytileni në tetor të Poati viti.